Mirëmbrëma gjithëve, lavdi Zotit. Zoti është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Le të themi sot, kjo është dita që Zoti e krijoi. Unë do gëzohem dhe unë do ngacëllohem. Unë do bekohem. Unë do shërohem. Unë do çlirohem. Në emrin e Jezus. Amen. Halleluja. Jezusi është ai që na paraprin në çdo situatë të vështirë që ne kalojmë. Fjala e Zotit na mëson që Jezusi e la qiellin dhe erdhi në tokë për të jetuar si njeri dhe ai u përul deri në përuljen, deri në vdekjen e kryqit. Edhe para se sa të kryqëzohej, Jezusi shkoi në kopshtin e Gjetsemanit dhe shkoi për të lutur. Gjetsemani do të thotë mokër ulliri, atje ku shtypet ulliri, dhe shpeshherë ne ndodhemi në situata sikur po na shtypin problemet tona, po na shtypin vështirësitë tona. Dhe Jezusi u lut. E tha, "Oat, nëse është e mundur, ta heqësh këtë kuk nga unë." Por megjithatë u bë vullneti yt. Dhe çfarë ndodhi? Heshtje. Qielli heshti. Në qoftë se qielli hesht në jetën tuaj, kjo nuk do të thotë që Zoti nuk është aty. Kjo nuk do të thotë që Zoti nuk po të dëgjon. Ndoshta Jezusi mund të ketë kaluar një orë që është lutur, sepse dishepujt e tij ishin në gjumë, dhe më pas ai u lut prapë, dhe Zoti dërgoi një angjël për t'i dhënë forcë që të kalonte gjithë vuajtjen. Por unë duhet të them Mateu 28 vargu 7, fjala e Zotit thotë: Jezusi u thotë dishepujve, shkoni shpejt dhe u thoni dishepujve të tij, ai u ringjall prej së vdekurish dhe me të vërtet ai ju paraprin në Galile. Kjo fjala ju paraprin është ajo fjalë që mua më preku sot. Jezusi më paraprin mua. Ai u ringjall prej së vdekurish dhe ne do të fillojmë t'ia themi të tjerëve që Jezusi është i gjallë. Ai na paraprin në jetën tonë. Ai na paraprin në mes të stuhive. Dikush mund të ndodhet në një stuhi, dikush mund të ndodhet në mes të problemeve dhe duket sikur problemet po e shtypin, dhe dikush tjetër mund të ndodhet në mes të dallgëve. Por Jezusi na paraprin. Jezusi është ai që kur ishte në mes të dallgëve i tha, "Hesht", dhe ato heshtën. Dhe Zoti do të bëjë që dallgët e tua të qetësohen. Zoti do të bëjë që në mes të stuhisë të shkëlqejë drita. Në qoftë se ti je duke pas stuhi, nuk do të thotë që Zoti nuk është aty. Sepse kur ne jemi në situata të vështira, ne mendojmë sikur Zoti na ka braktisur dhe themi, "O Zot, po ku je? Unë jam në Gjetsemani. Unë po shtypem, unë po mundohem. Ku je?" Zoti është pranë teje. Dhe me anë të fuqisë së jetës, Jezusi e shkeli kokën e gjarprit të lashtë. Fjala e Zotit thotë në Zanafilla 3:15, kur Adami mëkatoi, unë do të shtija armiqësi midis gruas dhe gjarprit, dhe fara e gruas do të shkeli kokën e gjarprit. Koka është simboli i autoritetit. Djalli mori autoritet për shkak se Adami dhe Eva mëkatoi, por Jezusi erdhi dhe vdiq në kryq dhe me gjakun e tij ai na bleu ne dhe bleu autoritetin. Dhe këtë autoritet ashti na e ka dhënë ne. Ne nuk duhet të rrim gojë kyçur. Ne nuk duhet të heshtim. Ne duhet të flasim. Po çfarë duhet të flasim? Mos fol shqetësim, mos fol dhimbje, po fillo të flasësh shërim. Fillo të flasësh çlirim, shpresë dhe jetë. Unë kam fuqinë e jetës. Jezusi e mposhti vdekjen dhe na shpëtoi nga errësira. Dhe tani ai na paraprin ku? Në fitore. Ti ke të drejtë të thuash, "Unë jam fitimtar në emrin e Jezusit." Sido që të jenë situatat e tua sot, ti thuaj, "Unë jam fitimtar në emrin e Jezus."
Ne nuk besojmë ndjenjat tona. Ndjenjat e mia nuk janë Zoti im, nuk ka rëndësi si ndihem unë. Jo çdo mëngjes unë ndihem kështu si flas tani. Por sido që të ndihem, unë them Jezusi më paraprin në fitore. Kjo është dita që Zoti ka krijuar, unë do bekohem dhe unë do shërohem, e shkuara ka ikur, e ardhmja është e ndritur sepse drita e Zotit do shkëlqej me fitoren e tij. Dhe ai ka marrë fitore mbi mëkatin, ai ka marrë fitore mbi frikën, ai ka marrë fitore mbi mungesën, ai ka marrë fitore mbi gjithçka, mbi shgënjimin, mbi sëmundjen. Dhe ky është mesazhi i ungjillit të Jezu Krishtit, që ne duhet të shkojmë dhe ta predikojmë. Jezusi tha dishepujve të tij, shkoni dhe predikoni këtë ungjill të mbretërisë. Cili është ungjilli? Jezusi fitoret. Dhe nëse ti beson te Jezusi, ti je fitimtar. Nuk je i humbur, je i shpëtuar, je i begatuar, je i gëzuar. Gëzimi i Zotit është forca jote. Prandaj sot vllai me motra ime merr zemër dhe ngriu për të shpallur fitoren e Zotit. Shpallja vetes tënde. Unë jam fitimtar në emër të Jezusit. Unë jam fitimtare në emër të Jezusit. Të dielën e mësuam që Jezusi ju shfaq grave në fillim. Kështu që nëse mendon që je krijesë e dobët, ti sot mund të jesh krijesë e fortë. Ti sot mund të thuash unë jam e fortë në Jezu Krishtin. Por ka një emergjencë në ditët e sotme sepse fryma e kësaj bote është duke sulmuar me stres, është duke sulmuar me depresion, është duke sulmuar me shqetësim. Ka një emergjencë për të predikuar ungjillin e plot. Dhe ungjilli i plot është Jezusi fitoi dhe në Jezu Krishtin unë jam fitimtar. Ne do të predikojmë ungjillin e shpëtimit, që vetëm në Jezu Krishtin ka falje të mëkateve, vetëm përmes gjakut të Jezusit. Ne nuk kemi nevojë për një sakrificë tjetër, nuk kemi nevojë të sakrifikojmë njerëz, nuk kemi nevojë të sakrifikojmë kafsh, por vetëm gjaku i Jezusit mjafton. Gjaku i Jezusit mjafton dhe më fali mua, dhe ne duhet të falim vetes tonë. Ne duhet të predikojmë për ungjillin e shpëtimit, e shpengimit, që Zoti na shpengon nga të gjitha rreziqet. Nëse djalli mund të vendosë laqe në jetën tonë, në emrin e Jezusit, ne jemi të shpenguar. Ungjillin e fitores në emrin e Jezusit, unë jam fitimtar. Unë do t'ja dal, unë kam sukses. Sot ti duhet të thuash, unë kam sukses, pavarësisht problemeve që mund të kesh pasur në punë. Dikush edhe mund të thoj, pastor, unë s'kam punë, do të marr një punë të re, nuk e ke idenë si janë njerëzit ke puna ime. Sot thuaj, unë kam fitore në emër të Jezusit, unë kam një jetë të re, unë kam një punë të re në emër të Jezus Krishtit. Zot shoqëroje ungjillin tënd me shenja dhe me mrekulli në jetën time. Sot isha duke folur me një burr që është zhurimi im, para disa muajsh ai ishte i paralizuar dhe pati problem, nuk lëvizte dot. Dhe më tha, o vlla, me që lutesh lutu dhe për mua. Dhe unë luta live. Sot ai ka filluar të lëvizë krahët dhe duart. Por ka nevojë për shërim të plotë dhe unë thash prap të shpallë të shëruar në emër të Jezusit. Zoti vepron. Ne jemi lutur për shumë njerëz dhe Zoti ka bekuar. Dhe do të lutemi sot për këtë burr që quhet gëzim për shërim të plotë. Do të lutemi për një grua që quhet Jeta, mamaja e Edës, ka një operacion që duhet ta bëjë dhe do lutemi që do dalim me sukses si çdo të tjerët. Do lutemi për një vajzë të vogël që ndodhet në Greqi, Gjensila është shtruar në spital dhe do shpallim shërimin e Zotit në jetën e saj. Dhe unë besoj që Zoti do të prek jetën tënde sot. Haleluja, le të çohemi në kapelen e lutem. Haleluja. Zot, ne vim për para teje të dëshënjë, ne vim Zot edhe shpallim që jemi fitimtar në ty Zot. Zot, prek Zot kishën tënde me frymën e shenjtë Zot.
Dhe unë lutem në emër të Jezusit, Zot, duke thyer çdo pregesë, I shpallim stuhi unë poshtë në emër të Jezusit. Thuaj bashkë me mua, stuhi në jetën time, uluni poshtë në emrin e Jezusit, nuk e autoritet të veprosh, unë marë fuqinë e rinjalljes tani atë fuqi që unë vestua në Krishtin, kur unë rinjall prej së vdekurisht, dhe të veproj në jetën time, në familjen time, në punën time, në biznesin tim, kudo ku unë ndodhem në emër të Jezusit. Frymë Zotit eja dhe merr kontroll, Zot. Zot, ne sjellim gëzime dhe shpallim shërim të plot, Zot. Ne sjellim jetën, Zot, dhe lutemi për sukses në operacionin e saj, Zot. Ne sjellim gjendësinë dhe tani në emër të Krishtit, ne qortojmë sëmundjen dhe urdhërojmë të largohet nga trupi i saj, Zot. Frymë shenjtë merr kontroll. Thuaj bashkë me mua, frymë shenjtë eja dhe merr kontroll mbi jetën time. Eja, Zot. Eja, Zot. Vuajtje në emër të Jezusit, largohu nga jeta ime. Unë shpall se Zoti është ai që siguron. Unë do të lutem dhe për bekim financiar në jetën tuaj, sepse Zoti mund t'i bekojë financat e tua. Zot, derdhe tani në emër të Jezusit, Zot, frymë shenjtë I qortojmë frymën e mospasjes e në shpallim bollakun tënd, Zot, ne lutemi tani, Zot, në emër të Jezusit. Merr kontroll, Zot, mbi jetën time. Merr kontroll, Zot. Ne të adhurojmë, Zotin, ne të adhurojmë emrin e Zotit. Haleluja. Zoti do shkëlqej me lavdinë e tij në jetën tënde. Haleluja.
Që ne të besojmë gënjeshtra për veten, për jetën, për të tjerët dhe për çdo gjë që na rrethon. Sepse ai do që të vjedhë shijen e jetës. Dhe kjo është arsye që shumë njerëz nuk e përjetojnë shijen e jetës. Por Zoti ka vendosur gëzimin e Tij në jetën tonë. Dhe Zoti ka vendosur vajosje në ty. Në qoftë se ti je ky personi që ke trishtim, që nuk shikon shpresë. Në qoftë se je ky personi që ke sulme në jetën tënde, dije që djalli po të sulmon sepse shikon që ti ke vajosje. Dhe arsyeja pse po të sulmon është se ka frikë nga ty. Pse? Se kur ti të predikosh fjalën e Zotit, ungjillin e mbretërisë së Perëndis, aty do t'i prishet puna. Kur ti këndon në prani të Zotit, ti këndon në prani të armiqve të ty, të tu. Në qoftë se ti mendon që ka armiqe po thurin kurthe kundra teje, punë e madhe, këndoj Zotit. Ndërsa ti këndon Zotit, ndërsa ti adhuron Zotit. Populli Izraelit u ndodh përpara mureve të Jerikos. Dhe ata nuk zorën shigjeta, nuk zorën shpata. Zoti i tha, adhuro. Ndërsa ata adhuruan Zotin, muret ranë. Dhe angjëjt e Zotit luftuan për ata. Dhe unë sot dëgjoj muret që bien. Shpallë bashkë me mua, muret po bien e emrin Jezus përpara meje. Dhe angjëjt e Zotit po luftojnë për mua. Jerikua do bie dhe unë do ta kushtoj kokën time të premtuar në emrin e Jezusit. Edhe pse kaq i kanë për lavdinë e Zotit, unë do hyj në tokën e premtuar dhe unë do jetoj në tokën e premtuar. Ndërsa apostujt po predikonin ungjillin, fetarët e kohës i morën dhe i futën në burg. Dhe çfarë bën ata? Ata adhuruan dhe lavdëruan Zotin me fjala e Perëndisë. Dhe prangat e tyre ranë nga duar. Nëse djalli ka dashur të vendosë pranga në emrin e Jezusit, i thyejmë ato tani. Çdo mallkim, çdo frymëgjie, e thyejmë në emrin e Jezusit. Ti je i lirë tani. Kushdo që të ketë mankuar, kushdo që të ketë hedhur fjalë abuzimi mbi jetën
falë, po unë do ngrihem lartë dhe do të fluturoj me krahë të shqiponjës, në emrin e Jezusit. Haleluja, Zot. Fjala e Zotit thot, duke falenderuar Perëndin atë që na bëri të denjë të kemi pjesë në trashëgiminë e shenjtorëve në dritë. Fillo të falenderoj Zotin, më kam trashëgimi qielli, qielli është trashëgimia ime. Ne duhet mësojmë si të lutemi me Biblën. Ai na nxori nga pushteti i errësirës dhe na çliroi dhe na solli në mbretërinë e Birit të Tij të dashur. Zot, faleminderit që Ti na ke çliruar nga çdo pushtet i errësirës dhe Ti na ke sjellë në mbretërinë e Birit tonë të dashur, Zot. Dhe Ti na ke dhënë faljen e mëkateve, Zot. Ti na ke dhënë fitore me anë të gjakut të Jezusit. Haleluja, Zot. Faleminderit, Zot. Faleminderit, Zot. Dhe vazhdo të adhurojmë, Zot. Faleminderit, Zot.
Kam të dhimbje, kam të shgënjim, thuaja Zotit. Kam këtë mërzi, thuaja Zotit. Kërkoja Zotit. Ne do vazhdojmë do lutemi për Paulo, është një djalë 10 vjeçar, që ai ka një mas tumorale pranë kanalit të lodhit. Do lutemi që Zoti të veprojë në jetën e tij. Do lutem gjithashtu për një grua që banon në Amerikë dhe quhet Sara Hyka. Ajo ka pasur ose do ketë një operacion me syrin. Le të lutemi që Zoti do i shërojë. Zoti, ne vim para teje, Zoti, në sjellën Paulo, Zoti. Ne lutemi në emrin të shenjtë, Zoti, që prekisht ti do veprosh në jetën e tij, Zoti, ti do ta shërosh.
ne lutemi Zot që mjekësia do të çuditet me rezultatin tënd. Ne besojmë Zot që ti bën mrekullize. Ne lutemi për mrekullize. Ne sillim sarën para te Zot, ne lutemi që dora jote do jetë sytë e saj Zot, ne lutemi Zot për duart e mjekëve Zot, e ne shpallim sukses në këtë operacion. Zoti meriton lavdi, dhe ai merr lavdi edhe kur ndodhen shenja dhe mrekulli, edhe kur ndodhen shërim. Në qoftë se ti ke një dhimbje në trupin tënd, vendos dorën tënde aty. Nëse ke dhimbje mezi, vendos dorën në mes. Nëse ke dhimbje koke, vendos në kokë. Gjë e parë që duhet bësh është thyej fjalët abuzive që ti mund të kesh hedhur vetë, fjalë negative. Shpeshherë kur del para pasyunës mund thuash, sa të shtrënda janë këmbët e mia. Ky është një mallkim që ti hedh. Prandaj sot thuaj Zot, faleminderit për këmbët e mia. Faleminderit për trupin tim që ti ma ke krijuar në emrin e Jezusit. Premeshin eja tani. Lutu bashkë me mua. Zot, u shpall gjakun e Krishtit mbi trupin tim. Dhimbje në emër të Jezusit. Të qortoj dhe të urdhëroj, largohu. Ti s'ke autoritet të veprosh në jetën time. Unë marr shërim në organet e mia, në trupin tim, në emrin e Jezusit. Çdo gjë do funksionoj mirë, sepse Jezusi është shëruesi im. Haleluja. Një gjë tjetër që kisha në zemër është kjo që mos e krahaso veten tënde me të tjerët. Mos krijo varësi nga të tjerët. Gjithmonë bari i komshiut na duket më mirë se bari jon, ose baçi i komshiut duket më mirë se baçi jon. Zoti ka bekim edhe për ty. Zoti nuk ka lënë asnjë pa bekim. Zoti do të gjelbërojë lukinën tënde.
mere tani. Besoj në zemër, thuaj Zot faleminderit që ti po gjelbëron lukinën time. Ti po më mbush me jetë të re. Ti po më mbush me gëzim. Në emrin e Jezusit. Unë e marr. Bëni një marrëveshje sot. Isaia 43:19 fjala e Zotit thot: mos heto gjërat e shkuara. Bëj një marrëveshje me Zotin, nuk bëj marrëveshje me Zotin pothuajse ditë për ditë. Dhe i them, sot është një ditë e re. Haroj ato që ka ndodhur dje. Madje haro çfarë ka ndodhur në mëngjes. Ti mund të ecësh rrugës dhe bam ha një ofendim. Mund të jesh në autobus dhe të ofendojnë. E dim. Kjo shoqëri është e ofenduar, është e lënduar. Ti dëgjon lajmet, ti i kontrolli. Por sot zgjidh. Unë nuk do lejoj ofendimin të pushtoj zemrën time. Sot unë vendos të mos hetoj gjërat e shkuara dhe unë do filloj një jetë të re me Zotin. Frymëshim me kontroll është. Kërko më shumë nga fryma e Zotit. Frymëshim eja dhe me kontroll. Zot fshi çdo memorie të keqe nga jeta ime. Çdo emocion të lidh, çdo frikë, çdo dyshim, unë e herë poshtë e deti haresës. Fjala e Zotit thotë që është që Zoti ka marrë shkeljet tuaja sa larg është linja nga perëndimi dhe i ka hedhur tutje. Ka gëzim në jetën tënde. Ka gëzim në jetën time. Ka gëzim në prezencën e Zotit. Ka shërim në prezencën e Zotit. Ka çlirim në prezencën e Zotit. Shpallet trazohet brenda teje. Zoti na ka dhënë gojën që të flasim fjalën e Tij. Nuk na ka dhënë gojën që të shajmë apo të ofendojmë. Zoti na dha gojën që ne të flasim atë që thuhet në Bibël. Bibla thotë që unë jam i bekuar dhe unë do ta them jam i bekuar në emrin e Jezusit dhe nuk ka rëndësi se si janë rrethanat e mia. Nuk ka rëndësi nëse kam shtëpi apo s'kam shtëpi. Unë do gëzohem në Zotin tim. Unë do ta bekoj Zotin nga mëngjesi deri në darkë. Shpallë, unë jam i shëruar, pavarësisht që unë mund të ndej dhimbje, pavarësisht që mund të kem që probleme shikimin, unë shpallë që sytë e mi janë të shëruar në emër të Jezusit dhe unë kam shikim të qartë në emër të Jezusit. Unë kam gëzim, unë nuk jam vetëm, Jezusi është me ty. Jezusi është me mua, unë nuk jam vetëm. Unë e qortoj frymën e vetmis, e qortoj frymën e jetimit në emër të Jezusit. Djalli kërkon të bindi ty që ti je vetëm, por ti nuk je vetëm, e vërteta është që Jezusi u ringjall dhe ai është i gjallë, ai jeton. Kjo është e vërteta absolute. Djalli është munduar ta fshejë dhe të thojë jo, Jezusi nuk u kryqëzua, jo, Jezusi nuk u ringjall, jo po kështu, jo po ashtu. Nuk është e vërtetë. Bibla thotë që Jezusi u kryqëzua, vdiq dhe u ringjall dhe ai shkoi përpara nesh. Ai ka siguruar bekim. Ai ka siguruar sukses, promovim, begati. Prandaj është e rëndësishme që ti ta marrësh në zemrën tënde dhe ta shpallësh me gojën tënde. Ne nuk kemi nevojë të ndezim qiri. Ne nuk kemi nevojë që të ulemi në një mënyrë të caktuar apo të lajmi në një mënyrë të caktuar. Nuk kemi nevojë të bëjmë rite. Ne duhet ta besojmë Jezusin në zemrën tonë. Nëse ti beson në zemrën tënde, ai banon në ty. Dhe ai do ta ndryshojë komplet jetën tënde. Do sjellë transformim. Haleluja. Le të meditojmë me këto gjëra, le të zbresim në zemrën tonë. Mos jetë thjesht emocion. Haleluja.
Zot e në qiell, Zot. Aleluja. Dhe çdo gjë, Zot, që zgjidhur, Zot, do të zgjidhet, Zot, vetëm për shkak të emrit Tënd, Jesus. Amen. Dhe ne besojmë, Zot, në fuqinë e emrit Tënd, Zot. Ne besojmë, Zot, që Ti, Zot, i dhe qetësat e mbretërisë, Zot. Ja dhe kishë, Zot, edhe ja ku jemi ne, Zot, duke i përdorur këto qetësa, Zot, për lavdim Tënde, Zot, duke i përdorur, Zot, për të sjellë të humurit, Zot, e Ty, Zot. Faleminderit, Jesus, që Ti na ke parisur, Zot, Ti na ke vajosur, Zot, dhe gjithë secili prej ne, Zot, barë fuqinë e ringjalljes, Zot, e ne, Zot. Edhe u lutem, Zot, tani, Zot, që Ti, Zot, të dëndësh kuptim, Zot, që çdo gjë që ne kemi arritur deri tani, Zot, nuk është me forca tona, por prap nuk është ajo çfarë ne jemi, Zot. Nuk është identiteti ynë, Zot, prandaj, Zot, ne tani në këtë moment, Zot, çdo gjë, Zot, çdo përpjekje, Zot, çdo lodhje, çdo sakrificë që ne kemi arritur deri në këtë moment të jetës, Zot, ne lëmë përpara Teje, Zot, ne shtrojmë përpara Teje, Zot, dhe nuk e konsiderojmë, Zot, më shumë se sa të njohim Ty, Zot, edhe të kemi afër Ty, Zot, dhe kemi intimitet me Ty, Zot, edhe të njohim Ty më shumë, Zot. Ne i dorësojmë përpara Teje, Zot, ne i shtrojmë përpara Teje, Zot, dhe nuk i konsiderojmë me vlerë, Zot, nëse Ti nuk i je mbretja atyre gjërave që ne kemi arritur deri tani, Zot, nëse Ti nuk e ma lavdis, Zot, për ato gjëra që ne kemi arritur të bëjmë, Zot. Falënderit, Jesus, për identitetin tonë që ndodhet në Krishtin, në Krishtin, në Krishtin, dhe në asnjë gjë tjetër, Zot, në asnjë emër tjetër, përveç emrit Tënd, Zot. Edhe u lutem, Zot, restauroj kishën tënde, Zot, në këtë kuptim, Zot, kthej, Zot, kur le, Zot, jemi kuptim, Zot, që ne të njohim të gjithë së bashku, Zot, identitetin e vërtet, Zot, kush Ti na ke krijuar, Zot, dhe gjithë fuqinë, Zot, që Ti, Zot, na mirë besove, Zot, dhe Ti do që të bashkëpunosh me ne, Zot, këtu në tokë, Zot. Lutemi, Zot, që ne të jemi ata, Zot, që do të ndjekim punët e Atit, Zot, gjërat që janë aty lart, Zot, dhe lutem, Zot, na për të kthjellë, Zot. Të të shëndruar, Zot, në atë çfarë Ti do të bësh, Zot. Jo në gjërat tona, Zot, dhe jo në rrymët e rrjetën që jeta na merr, Zot. Por ne duam, Zot, të shohim zemrën Tënde, Zot, dhe çfarë Ti flet, Zot, ku të shkojmë, Zot, dhe çfarë të prekim, Zot. Dhe jetën e kujt, Zot, të ndryshojmë përmes një fjale që Ti do të flasësh përmes tyre, Zot. Faleminderit, Zot, që Ti po vepron sot, Zot, në ne, Zot. Ne jemi të hapur, Zot, për të vajose që të kodel, Zot. Faleminderit, Jesus. Amen.